Ai vă napoară! Hei! Ah, de unul din voi! Ce aici? Hei! Te răruștii să îi vie era cu ea, să te fii voi sorti așa! Do, ochiul, do! Așa, așa, cine unul n-ai fi stă la ușa fără! Poșa goia nu! Uli, hei! Era fi la mă! A, nu unul n-ai fi stă! Tendo blet, não estás por na moita. Chega, puxa, não é cristiano. Não é na cortita. Não é cristiano, é certo. E a corte é muito ruim, não é? Sai de que já é. Dia. Puxa fora! Aí vai na mão, aí vai na fora. Ei! Gjysh për së përbëj me tre shë marrë. Po si po kërkëndë. Do të harë matrioni kërë së përbëj burë. Së pjenë të kërë. Së përbëj, di shko më burë. Që i së hatë jam të mundu me boni tre shë së përbëj a petë burë. A komu në? Që t'je gotje ka më, për jeme shkë. Hajde, hajde. Hajde, burë. Hajde. A prune në kofa, në kësë hasë të në kërë. Ja, komu, e këtë një kërë. Qëllë që të q Elektrisë ka kvaliteti dëmë, mi thë hati në të nëjë bje dëmë atë mirë burë. Po e di mama, dëmë atë mirë. Qëtë kërë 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 kërë. Sko ma mirë. Po thua? Sko ma mirë, sko ma mirë. A për të që? Sko ma fërë mirë, po... Hai să văd, văd. Scoma mie. Eu coma mie. Hai. Perfect, eu ce vă zic. Mâine ce vă fac mie. Po, mâine ce găsit, nu că e câțit bani. Vreau două. Do-t me ie. Pa să vă? Vreau și do-t me prim și tovără. Ia, mă zvie cash cu John. Ia, ia, do-t me prim, pa să nu fac mie. Tu, te vă mie, perfect, eu vă. Nu ce do-t, vreau două. Pa să vă? E që pa mi të kohë të dresh? A, pak, ma, të që pa një rizit dhe sante makinë. Pa rizit dhe sante se ka shirë kërë burë të. E, pa që shtu e kita projekt, pa një rizit dhe sante du me pikë me ato me ku. Allah i dhe. Allah i dhe. A shmuina me adrejlë, pa ka ti të bane i sante qysh? A, ja, shmuina, se vjene më. Po fulla? A, u. A pet me hjeka? Kaj, me hjeka, dhe prej shtot, kaj telefon. Maru më bëshë e shirë, o, qitë, Bursum për drejtojnë në burë. Që katër zita sëpë mi ke prish burë. Pa e sa që pasaj që da... Këto nga në dhe vetë, këtë prish, këtë vetë... A dhe shka, bëmi burë vjetë në sabati, ka që mi qitë, tani i zizaj që s'pëzimi në duke i dresh pjoni. Jo, jo, jo... E, prape pas në pas qyrë burë. A, ke... Ku, ku në? Po, prape ke kjo, për që qitë më kam regu. Do të prinjolla, këm dhe kështë. A, janë e shtë të ust Kom të derë njërë zbre burë. A, po, telefon, nuk në pranojës. Hajde, prisë. A, do të banisë të dërësë. Kërë, mu në vazhdu, mu së në vazhdo. Jo, jo, sta një, du shek ma të një shnishke. Jo, jo, po, do të pejdo, të ndjerë. Hajde, dhe, prisë. I po bon, në vazhdo, të bon, o, pun të i kryjë të atë. Hajde, për të. Shefa, krejt me jeka. Krejt me jeka, krejt me zubo në rrë, të da kada. Gjërë, të kena vakë. Po shka ma prunë një hamburgerë dhe kofë. Po, po, i ta shërë, vishë, kërë në të të një. Hajtë në me dit jam, si me qikë, si me jekë, ma letë me jekë shkejtë. Po, kërë, ja, të kada dhe përshë që në jatë e vinjo ti. Dje më morë ato, pjoni. Da, pjoni, të morë të kërë të rrë, në zë. Së të burë se
Jo se radio në lift, hej, bëtiti vallohi, kështu nga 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 po vallohi, me ta që se të mbret e krimë që të përbohi. A e zetë qanë të nga duhet, gjithë këtë O, shefe, burt një shkopo. More me pita se s'ko ka për torbë. Jo, vallohi, i një që shumë ka gro. Deni më lejt, nuk të si që kërë shpit, pas sa qamit a në që drejte. Jo, mur, pas me lo që jam bua, tipo, më së nërvëzërë, të shkata dërë, më së gërë. Jo, me gjithë e kam, që? Pas sa kjera u nga fitroj nga? Jo, e ma letëm gjemi një e kam i qitë të shkrit. Pa trashe pas sa pas një fitë. Material pa dhe një burë. Kajtë shte? A, mija e pas kipo, mija e pas kipo. Se, kata ka dalë me dore, ku vjekë. Bravo, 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 vjetë e që shantima, kje kënjë. A, ku pëqishë, e makë një. Se, vjetë e shantima. Qëto që të matë, se të matë që thonë është falurit, dhe ke posë të zetë që drejtë zhitaj. A, Lonin s'po dhe me shkive? Lonin këm djelë të trafë e. E, a tu pa shkërë si ta kamerit. Qit pa shkërë si ta shkërë dhjetë qenet, pune? Qit ma dërejt? A, qit ma dërejt? E dhe të palova brem qenet, kushtë të rrasu se s'pa kam besa që shtu pun kopër pa në të të dritë. Boj. Jo, një është ashtu? Kë, ku në shokë më kemon? Ja, bo, një kesh? Po që inteligent jam, që për pak që që pas ka qëllu. Po e shkërë, e shkërë, e shkërë. Për të santen në Gjermani se këshyri, me shurë duke. Ma di krejtë o me krejtë, që parë e zvijen ti? A, ta dhe të ta shumë krejtë. A, ki me për? Po, po me zhë që të patë në vijetë. E, ani se për dalë që pi i kofë e dhe të kënjë. Ani, hajtë, po, hajtë. Hajtë. Hajtë, herë. Më së gëtë, hej, kada ka dalë. Ishtë më shajtë. Hajtë, shërë. A, në po shkërë. Ja, pe, e këtë shkërë së në Vrej se me po koshmore se kutore të kona shtetë. Ti me ahu të hamburgjerë të këpërëm. Mo vrej se shpashtrikë së në pritaj, ej! O kushati, heqa të si mije. O, t'jeshtë shokë të kutore të kona shtetë në vetë një. Jo, jo, jo. Ha, bre, kushka ti, rëgjot. A, u lëva lëmë. Ja, fërë, ja. Sa pa një përmi kushka ti, la dhe manë, bre. Pa më shë, a ti jetë të kraunit? Po, më da kam pas pati mi kraun. Valoj, ku ma shtaj që i kraun? Valoj, a ku nuk po me më vjetë i ku. 50 euro ti qesë, se s'kam va. Unë jam të punu përsh taj firma tjetërëveq. Me s'me kalëzu, më malo fjallë. Jo, me përsh, i ta një arfot. Një 50 euro ti qesë, nalë, mi e përë të ndurë. Edhe dilë t'i ruje përsh të pa më shqeti se që va me bëni bukë me shko djetë. Ukrë. Ko është kroni? Qeko. Përsh, ta? Përsh, ukrë. Qërë me s'pavje shefi, sëmë t'i qëtë sahur ato. Qa ma i bjallë në këtë qëtë pohërë? Ane, be. Se vrarë ose pas ke nizo, shef? Valoj, s'po nisë të pashti porën t'je. Po porën t'jam, re? E, pashti janë porën t'kë hest, jetë. Sa zaglavit të shka, zarë batarija. A ke pazajt? Pazajt, për që më në përshë. Me të halat. E, fare njerës. Kri me ki. Okët. Ajde.